Vendosja e një semafori në një nga kryqëzimet e lagjes me numër 16 në zonën e Ishkënetës në Durrës ishte lajmi më i mirë për banorët, pasi rruga kishte marrë shumë jetë njerëzish, si pasoj e aksidenteve të ndodhur aty. Por, semafori kësaj zone shpesh përballet me daljen jashtë funksionit. Ky është rasti i rallës që duket se nuk do të jetë i fundit. Semafori është prishur që prej një muaji, duke vënë drejtuesit e mjeteve, por dhe kalimtarët e zonës në vështirësi. Dhe pse kjo avari ka gati një muaj, askush nuk ka marrë masa dhe situata paraqitet si në pamjet që televizioni Adrianet siguroi sot.